në këtë edicion do të ndiqni. Qarkullimi me makinë në rrugën Nën Tereza në qendër të qytetit për të vazhduar deri në pjesën e njohur si qarshia vogël e Gjakovës vazhdon të mbetet sfidues. U mbajt mbledhja 6 e rregullt e kuvendit të komunës së Gjakovës. Banorët e lagjës Shot Galica të para lagjës Brekoc ankohen për kushte jo të mira të jetesës. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Qarkullimi me makinë në rrugën Nën Tereza në qendër të qytetit për të vazhduar deri në pjesën e njohur si qarshia vogël e Gjakovës është sfidë me vete. Kjo për shkak se pothuajse gjatë tërkuës ka makina të parkuara në korsinë e dedikuar për lëvizje. Rruga Nën Tereza në Gjakovë është në rrugët që ka më së shumti kaos. Në këtë rrugë, ata të cilët drejtojnë vetura ballafaqohen me shumë pengesa. E ne do të provojmë të shohim se si është nga fillimi deri në fund qarkullimi me makinë. Është rruga Nën Tereza në qendrën e qytetit në Gjakovë, ku e cila është ndër më të frekuentuarat pra në qytetin tonë dhe shpesh ne kemi raportuar për kaosin që ndodh thuku në dy anët e rrugës, njerëzit e parkojnë vetura duke pënguar komunikacionin. Ta shohim pra gjatë një kalimi tonë sot do të ketë pengesa në komunikacion. Ne nisimi me vetur të shkojmë nga fillimi rrugës, me njëherë ka ndalesa të palejuara të makinave në këtë rrugë. Kështu vazhdon me pengesa dhe ndalim të palejuar në të dy anët e korsive. Megjithatë, ndalimet e palejuara nuk kanë fund, nga fillimi e deri në fund kur mbërrim të qarshia vogël. Ndërkaq prej fillimit të rrugës Nën Tereza deri në fund, pra këtu në qarshinë vogël, pam shumë makina të cilat janë parkuar për interesat të tyre privat, për të blerë gjësen dhe ose për të nërë në kafine dhe duke pënguar komunikacionin, gjë që nuk është e lejuar. E policia trafikut në Gjakovë në kanë thënë se ata janë prezent në këtë pjesë të rrugës, kur edhe gjobisin ata të cilit i shkelin regulat në komunikacion. Është mbajtur mbledhja 6 e rregullt për këtë vit e Asamblesë Komunale të Gjakovës, të ndjekim një përmbledhje të pikave të diskutuara sot aty. Nën udhëheqjen e kryesuese së kuvendit të komunës së Gjakovës, Arbnisha Kuqi, sot u mbajt mbledhja 6 e rregullt e kuvendit të komunës. Mbledhja filloi me miratimin e proces verbalit nga mbledhja kaluar, si dhe proces verbalit të mbledhjes solemne të mbajtur në ditën e çlirimit të Gjakovës më 14 qershor. Më pas u diskutuan çështje të ndryshme nga antarët e kuvendit, përgjigje për të cilat morën nga kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini, si dhe drejtorët e drejtorive komunale. Mbledhja vazhdoi me raportin për periudhën në janar qershor 2024 mbi gjendjen ekonomiko-financiare dhe zbatimin e planeve investuese në Gjakovë. Informat mbi gjendjen e sigurisë japi komandanti stacionit policor në Gjakovë Major Milazim Lumi. Më pas u bë shqyrtimi dhe miratimi i kornizës afatmesme buxhetore të shpenzimeve për periudhën 2025-2027. Drejtoria për Shëndetësi e Mirëqenie Sociale si dhe Drejtoria për Urbanizëm e Mbrojtje të Mjedisit gjithashtu raportuan gjatë kësaj mbledhje, e cila përfundoi me pikën e fundit të rendit të ditës që ishte të ndryshme, por për të cilën nuk pati interesim nga antarët e kuvendit. Gjatë kësaj mbledhje të Asamblesë Komunale pati tema të ngritura e diskutime të ndryshme, të cilat janë në interes të banorëve të Gjakovës. Materialin e vazhdim na një me disa nga diskutimet e çështjet e ngritura gjatë kësaj mbledhje. Gjatë mbledhjes së 6 të rregullt të kuvendit të komunës së Gjakovës pati diskutime të ndryshme. Disa nga çështjet e ngritura nga antarët e kuvendit kishin kryesisht të bëjnë me infrastrukturë. Po shihen punimet në tribunin lindore dhe jugore, si dhe në fushën e stadiumit, por tribuna perëndimore ka mbetur e paprekur, që prej vitit 2021, një grup i banorëve të rrugës Shefkesh Shasivori ka bërë kërkesë pra në drejtërisë e infrastrukturës për ndërtimin me kubza të trotuarit, pra në hyrës së shtëpive ata ku banojnë atë pjesë. Unë këtu për shpreh një shqetësim të qytetarëve të bashkisë lokale të Bistrazhinit, ku gravitojnë 7 shatra, ka të bëjë me rrugët ekzistuese, të cilat janë të ndërtuara para disa kohe,
mirë për të cilat janë dëmtu në mos sa që në disa vende janë bua dhe të patë i kalukshme. Sheshi Beqër Kastroti është pikrisht në mesin e qytetit dhe është shumë i nevojshëm ndërhyrja. Të zgjerimi rrugës që lidh nga Urashajt pjesën tjetër të Hasit, Rogovën, Ujzin, Demjanin edhe gjitha këto, asnjëherë nuk po gjen zgjidhje, përkundër që ne kemi kërkuar vazhdimisht që ajo rrugë duhet të zgjerohet. Përgjigjet i morën nga kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini, si dhe drejtori i drejtorisë për infrastrukturë Shkumbin Kastroti. Ne kem në nënshkru memorandumin me Ministrinë e Kulturës, na është dërgu, memorandumi është për 9 milion, na është dërgu zotimi i mjetëve ose disponushmëria i mjetëve për 4 milion për tribunën përëndim edhe ka njësë procedurat, më do nështë në prokurim. Na është thonë që për 5 milion tjera për përfundimin e tribunave tjera, pasit kryhet procedura për 4 milionçin e perëndimit, do ta marrim disponueshmërinë e mjeteve për ministrisë. Jemi duke përfunduar ciklin e rrugëve, edhe detyrimisht duhet me hi. E di në çfarë gjendje është rruga në Rezin, është me vërtetë është katastrofale, e kuptoj, por duhet me ditë që për atë rrugë duhet buxhet më shumë, se duhet me u bë këtë rrugë edhe një herë. Nuk mundet me u sanu për shkak se ka luajtur trupi i rrugës. Zgjerimi i rrugës për Rogovë Teki nuk kom pas deri sot kërkes për me zgjënuat rrugë. Ndërtimi i trotuarëve me kupza, e kemi pas një fond caktun të mjetëve, të cilat kanë pas me unë destinu për sanimin e trotuarëve në edhe në to lokacione që i përmendi Fazlia, në rrugën Shëfkisha Sivari. Diskutime pati edhe për stadiumin e qytetit për ndryqimin publik, për mbeturina, çështje tjera të rëndësishme për qytetarët e Gjakovës. Për kompleksin e fushave të tenisit, shka është të ndodhë, a është në plan më përfundu në heraj projekt, dhe jam pak i shqetësuar edhe me gjendjen e fush, aty s'ka i saj është edhe fusha e futbolit, përmendoj me barë sintetik, gjendja është alarmante, sidomos infrastruktura për cilës e asaj fushe, është për me të ardhë keqë, kryetarë. Mbeturina që po hudhen në Qabrat, e dyta është mbeturinat në Rogovë, të të rrugës për tek varezat të dëshmorëve dhe një event fantastik që mund tjetë pikë turistike tek melat e Rogovës, do të gjendja aty është e të mërshme. Për disa nga çështjet u përgjigj kryetari Gjini, ndërsa për të tjera drejtori i drejtorisë për punë inspektuese Hysni Muhadre. Të fushat e tenisit duhen me u kryu si vjet, gjasat janë reale që kryen si vjet, nëse nuk ndodh ndaj diçka shumë e papritur. Jam dal un personalisht së bashku me inspektorët e kemi pa gjendjen, është ka kjo rrugë është të shtëpia Mimozës, është një rrugë e pakalume, mbi shtëpi të saj është një plac, ku gjindën mbeturina, mirë po neve në bazë të kompetencave këtë çështje e kemi adresu te Qabratit. Në bazë të infove që unë i kam dhe kontakte me drejtorin e Qabratit, në Rogu është një pjesë e madhe e qytetarëve të cilët nuk janë të regjistruar, nuk paguajnë mbeturina, dhe nga këtu ju bëj thirrje qytetarëve të regjistrohen sepse ambienti është i mirë për të gjithë. Ndërtimat që ngjalli më shumë diskutimi ishte parku industrial dhe zona ekonomike amerikane. Pikrisht në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ku janë të ndane milionat për komuna, për aplikim, për parqe industriale dhe për inkubator të bizneseve. Unë e di që Komuna Gjakovës dhe ju personalisht kryetar me fillim të mandatit parë i keni dhënë një hon zonës lirë amerikane. Edhe disa herë e keni akuzu qeverisjen e tanishme që nuk procedon me tutje në krahasim me vendimarrjen që ish kryeministri Haradinaj e ka bërë dikun vitin 2018. Pas interesimit, edhe është me letra, zyrtarisht, del që vendimarrja në qeverisjen qendrore ka qenë jashtëligjshme. Po hadhe po supozojmë që pas ka pas një problem ligjor, cilin edhe auditori e pas ka fol, nëse dikush don me bo ato,
Nëse dikush ka dasht mi bo qatë zonë ekonomike, ka mujtë bërë për 5 vjetë, e kishë gjithë rrugën mi bo? A ku a kënë qatë zëra? A qatë zërë ku ka? Mërë është pronë e qeverisë. Qeveria ka, është pronë e qeverisë. Qeveria ka vendosë me investua të jo komuna. A kom nevojën me apliku për mi u kriju kushte ma, qeveria e Kosovës. Do të qeveria jonë, për lëp ka me apliku unë që ata mi boni projektën në komune Gjakovësa? Diskutimet e shumëta, po atje dhe për kornizën afatmes me bugjetore, ku pati kërkesa shtesë nga shumica antarve të kuvendit, dhe njëta me 17 vota pro dhe 9 vota kundër u miratua. Në parkun e madh të qytetit të Gjakovës, një dollap elektrik aktualisht është pak a pak që duhej ta mbante të mbyllur. Kështu i njëjti po mbetet i qasshëm për kalimtarët dhe fëmijët, të cilët lehtësisht mund të kenë qasjen atë. Në parkun e madh të qytetit, një orman elektrik ka kapakun e dëmtuar, gjë që mund zonë qasje të lehtë në telat elektrik të cilët mund të paraqesin rrezik, ma dje edhe për fëmijët, pasi njëjti mbetet lehtë i qasshëm edhe për ta. Kështu thonë qytetarët të cilët shprehin pakënaqësi rreth kësaj çështje. Turpi të motër. Pra këtu duhet më pas edhe kujdestar, edhe milicia pak më cilë ka herë. Notën e, mëse këta ditën së më ne hekin. Qështë që a gjëna, ka sa bishko në jetë në rrymë. Bën, a në rëzik, rëzik për gjithë, edhe për të vëzhlit, edhe për të maj mollë, për të vëzhlit, më zveteqë. Shumë keqë, është shumë gjanë rëzikshme për fmi, po dhe për të mëdhajtë është dashtë me lajmërua, nështë a edhe e kanë lajmërua, po duhet këso gjanat kemë kujdesë edhe të rritoni, sa ma shumë. Komuna duhet ma shumë gjanat me i këqyrë, me pas dikon që i kontrolon që është i paguen për këtë gjana. Dvaj punën e vetë. Është një fargabimi shumë i madhë, se i kanë lënë telat pak jënë për jashtë, si dhe mos si për të rritun, si për thmi. I thmi a mora i vogli se nuk dindja, është kone e prek me dorë dhe jetë në to. Tu në shumë gabimin të mdoja. Si mos me dimi të më të duhet me pas kujdes pak më të madhë, me rrgullu pak me kohë, e jo me lënë shtu me bukë si mënyra pa pas pikë nevojës. Dëmtimet të tila nga njerës të pandërgjeshëm po ndikojnë negativisht në pamjen e qytetit tonë, shtojnë me tutje qytetarët. Banorët e lagjes Shot Galica të para lagjes Brekëc ankohen për kushte jo të mira të jetesës. Ata kanë kërkesa të ndryshme për të cilat kërkojnë zgjidhje nga institucionet kompetente, pasi gjendja aktuale po u vështirëson jetën. Reshjet e shiut po i gjejnë në gjendje jo të mirë banorët e para lagjes Brekoc. Për shkak të gjendjes së rrugëve dhe kanalizimeve, reshjet e shiut grumbullohen dhe me raste edhe përmbyten shtëpitë e banorëve. Të pakënaqur për gjendjen e lagjes së tyre, banorët flasin për televizionin tonë. Kenë probleme edhe me përcjellimin e shkollës. Domthonjë që duhet tash më morë edhe në shtëpinë gotë si kemi në shtëpinë më qenë në shkollë atje. Është shumë e rrezikueshme kjo. Unë e kisha pas një thirë i marrë dhe me ndreqë, disha me bo, po si s'ka kërfar vendimi. Kom qenë edhe që tash në kuvend komunis këtu, në gjithë komuniteteve, s'kem shka me bo, tha njerë. Një problem tjetër i cili po cunon sigurinë e banorëve të paralagjes Brekoc është edhe ndriçimi. Gani Cirmjani tha se disa herë janë ankuar të institucionet Brekoce, por që asë një herë nuk janë marrë parasysh kërkesat të tëre. Nga kena bëhë dhe për ndryqim, e shku 4-5 herë kena shku ku kusë në kanë marë parasysh. Edhe kena shku në komune, kena drejtu, kena shku taj i për tjera aty, kena thonë nuk o këtu. Shku në ditin tjetër, nuk o këtu. 4-5 herë kena shku, po thotë nuk o këtu. Unë as di ku më shumë anku. Ka me shku më anku, nuk di nga me shku më anku. Në të kalzojnë ku më shku më anku, në po shkujnë po anku. Kur ku që ta të ra që kjo rrugë, që të uthmijat, kur po bje shine, po botë shi shumë, nuk kanë ka me shku. Vesh duhet me kjera me që unë shkollë. Na që është kohët në për që është që shtut, për shdo herë na duhet me dërprej dhe thmit më shumë së me shku në shkollë. Banorët të pak naqër thanë se fshatrat për rreth nuk kanë problemet të tila, sepse ju kanë reguluar dhe se pëndihen të lënë anash. Disa prindër të komuniteteve jo shumic që jetoj në lagjen Ali Ibra thanë se shtuar vetëdijesimi e interesimi prindërve për të vaksinuar fëmijët e tyre. Ata thonë se shpresojnë që edhe më shumë prindër të veprojnë kështu, pasi vaksinimi është proces shumë i rëndësishëm.
Vaksinimi është proces i obligueshëm për fëmijët. Nga komunitetet, jo shumicë thonë se kohëve të fundit ka pasur interesim më të lartë për vaksinim. Fort i rëndësishëm se duhet me njëk me regull. Po për të mitë vëfolit, mitë i kanë këtë me regull. Ta qendrët që njërë dhe shumë me regull një njërë. Asi ditë, do me thonë se s'kanë pasë ati kush farë interesi asa ta pineve, me regull një njërë. Ai edhe kush u konë interesuni ka që edhe në qendrë kërësorë. Një prind tjetër tha për televizionin Syri se ka përfunduar procedurën e vaksinimit tek fëmijët e tij dhe se është tejet e rëndësishme që fëmijët të marrin vaksinat me rregull. Po fëmijët e mi janë domethënë me rregull vaksinën e tyre. Po pas fëmijë tjerë i shkon secili prind i shkon mirë mi vaksinu fëmijët e vet. Se vaksina ose në rregull është për çdo lloj gripi. Nëse fëmia i merr çdo vaksina gripi nuk i kam, po i shkon mirë çdo prind me çu fëmin me mor vaksinën, se pa vaksinën nuk rënohet fëmija vëlla. Sipas tyre ka pasur edhe prej atyre prindërve të cilët nuk janë interesuar që të vaksinojnë fëmijët e tyre, por shpresojnë që shumë shpejt këto raste të mos ndodhin dhe të vetëdijsohen edhe ata prindërit të cilët deri më tani nuk kanë qenë. Punëtorët që vinë nga vende të huaja për të punuar në Kosovë, sipas kryetarit të sindikatës së sektorit privat në Kosovë, Yusuf Azemi, janë jo stabil. Azemi gjithashtu thotë se punësimi i tyre ka kosto të lartë për bizneset. Mungesa punëtorëve është bërë shkak për punësimin e shtetasve të huaj në Kosovë. Sipas kryetarit të sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, Yusuf Azemi, kjo praktikë është e dëmshme për kompanitë private. Në asnjë rast nuk është përfitues, po themi për e përsëris, asnjë kompani i cila i merr këta punëtorë, sepse ne vetë kemi biseduar me punëtorët shqiptarë dhe kemi pasur që dikon me rreth 10 punëtorë të Bangladeshit nuk kanë mujt dhe nuk kanë ditë me kry punën e 2 punëtorëve kosovarë që i kanë bërë këte. Por, po themi me gjithatë, këtë gjendje që të importojmë fuqi punëtore nga jashtë, e kanë bërë pikrisht ta pronarët kompanive të cilat nuk i kanë vlerësuar fuqin punëtore, nuk i kanë vlerësuar kualifikimin e punëtorëve tonë dhe tash jemi humbë të gjithë, sepse është shumë normal që Kosova në këtë rast po humbë, sepse është një mungesë jashtëzakonisht e madhe e punëtorëve dhe kemi informacionet e para që shumë projekte vitale për institucionet shtetënore dhe ato komunale nuk po mund të realizohen në mungesë të fuqisë punëtore kosovare, kryesisht punëtorë të kualifikuar. Azemi tha se para 2 vitesh kishte apeluar te kompanitë private dhe qeveria që të reflektojnë në lidhje me rregullimin e kushteve për punëtorët e sektorit privat, por që ky apel ishte keq interpretuar. Ne në asnjë rast nuk dom të përzihemi pronarët kompanive sepse ata e përgjegjës për kapitalin e tyre. Apel kemi pasur para 2 vite e gjysë kuri kemi thirë pronarët e kompanive dhe qeverinë e Kosovës, i kemi thonë e janë të ulmi dhe ta bojmë të rrisim pagat, aq sa mund të rrisim pagat për këta punëtorë sepse këta punëtorë po ikun. Në farforme edhe pronarët e kompanive edhe qeveria e Kosovës, apelin ton e ka keq kuptuar, e ka keq interpretuar si pas gjinë të tyre dhe tani më neve nuk na mbetet asgjë të themi sepse para prakisht kur i kemi ftuar nuk kanë qenë gatshëm dhe tani barën e përgjegjësisë është shumë normal që duhet ta bartin dhe po e bartin vetë pronarët e kompanive. Azemi gjithashtu tha që shumica punëtorëve të huaj janë të paqëndrueshëm dhe janë në punë vetëm progresisht e gjithashtu kanë një kosto shumë të madhe. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Dita sot më është karakterizuar nga temperatura minimale, cila ka shkuar deri në 17 gradë Celsius dhe maksimalja që ka arritur deri në 28 gradë Celsius. Moti i Vranut me diell dhe me temperatura të njëjta parashihet dhe ditën e nesërme, ku minimalja ditës do të jetë 17, ndërsa maksimalja do të arrijë deri në 28 gradë Celsius. Moti me diell dhe me temperatura që do variojnë nga 17 deri në 32 gradë Celsius parashihet ta shoqërojë ditën e shtunë. 19 deri në 34 gradë Celsius do të jenë temperaturat e ditës së diel, ditë e cila do përcillet nga moti me diell. Moti me diell e kopas kohë me vranësira parashihet për të hënën e javës së ardhshme, shoqëruar nga temperaturë 19 deri në 35 gradë Celsius.
17 deri në 27 gradë Celsius do të variojnë temperaturat gjatë së martës, ditë e cila parashihet të shoqërohet nga moti i vranot e marrëshje shiu. 17 gradë Celsius parashihet temperatura minimale gjatë së mërkurës, ndërsa maksimalja do të arrijë deri në 29 gradë Celsius, shoqëruar nga moti i vranot e marrëshje shiu. Para se të ndohemi të ndjekim edhe njëherë titujt kryesor të këtij edicioni. Qarkullimi me makinë në rrugën Nën Tereza në qendër të qytetit për të vazhduar deri në pjesën e njohur si qarshia e vogël e Gjakovës vazhdon të mbetet sfidues. U mbajt mbledhja 6 rregull të kuvendit të komunës së Gjakovës. Banorët e lagjës Shot Galica të para lagjës Brekoca ankohen për kushte jo të mira të jetesës. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Miroposhim.